mirë se vini të kambi Antonellës, pak me vonesë, po ja ku jemi. Kam pranë me Franceskën, që i bure zjarrin skenës, i çmande gjithë. Unë kam pak emocione tani nga pyetjet e tua. Jo, i kam pyetje tjetër. Se ti ishe butë me mua. Jo, absolutisht, po, i meriton të jemi butë. Atëherë, kalojmë te pyetja e parë. Pse vendoset të hapi Europianin, pikërisht shkoj edhe në Rom? Ç'ne kjo dëshirë e madhe? Sigurisht ishin dy alternativa, o do shifja hapjen, o do shifja mbylljen, sepse mendoj se këto ishin dy spektaklet, le të themi, më të rëndësishëm të këtij kampionati, hapja ose mbyllja. Te mbyllja nuk shkoja dot se ishte në Angli dhe ne shqiptarët e kishim me karantinë. Kështu që vendosa të shkoja në Itali, duke qenë se dhe Italia është vendi im i preferuar dhe Roma është qyteti i preferuar, kështu që shkova aty. Po kaloj direkt e pyetja ne shqiptarëve, sa lek bani bileta? Tani unë duke qenë se jam pak ti parash, harrova biletën e parë në avion dhe detyrova të merrja bilet tjetër, çmimi zyrtar. E sa ishte? Diku te 280 euro më duket diçka. Shumë mirë. Flasim pak për këto udhëtime tuaja, përveç se ke një agjenci udhëtimesh, ti shkon sa në Dubai, sa në Miami, kush i sponsorizon këto? Sigurisht agjencia e udhëtimeve, puna që unë bëj. Patjetër që po, plus ti e di, ne personat që jemi influencer në Instagram, mjafton që të dërgojmë një email, disa bonuse mund t'i kemi të paktën në discount ose hotelin gratis. Kështu që, pastaj çik familja, çik udhëtimi, çik do dalin të nga vetja, do harxojmë pak më shumë nga çka kishim planifikuar për të mirën e punës sigurisht. Sigurisht. Kush është udhëtimi më i shtrenjtë që ke bërë? Më i shtrenjti ishte ky fundi, se këto të fundet mbajnë më. Udhëtimi në Miami sigurisht është vend shumë i shtrenjtë, hoteli ishte po ashtu i shtrenjtë, por duke qenë se kisha 2 vjet pa udhëtuar, 2 vjet karantinë, 1 vit e ca karantinë. I meriton. Vendosa e meriton. Po i meriton vetja. Je shprehur gjithashtu se do t'i hysh politikës. Ke zgjedhur cilës parti? Po tani unë jam pak shu të këto ngjyra të anojt, të lejlat, të rozat. Dhe më thanë socialiste Kosta, të shkënjej sonte. Socialiste vajza. Se kisha mendjen. Ku e ke mendjen? Sonte jam në zonë si kesh, që the? Franceska futet në Parti Socialiste, Kosta. I them, një mik më thot, do t'ju majmë shpirtin gjithë socialistave. Përgjigja ime ishte... Po s'ne i meri do të shpirtin e për socialistave dhe të domës s'ne i meri do. Po t'ju majmë shpirtin gjithë socialistave i bje që të zihemi me njëri tjetër, që socialistat na duen, se s'kemi me këtë zihemi. Po ne socialistët, ja, po e shofim që bëjmë. Që që... E bëm Vlorën Monte Carlo. Nëse pikërisht e Vlora aty më rënë, nëse do ishe për bashkiake e Vlorës, çfarë do ndryshojë? Ose kë do hiqe nga puna, ma thuj kështu. Kë do ishe nga puna. Kësaj spekte përgjithës më pëlqen të ish njerëz nga puna, çdo njeri e di vetë vendin që meriton, po do të hiqja gropën vlonjatëve se në gjokë se na kanë ngel mit këtu unë. Gjithashtu do investoja shumë në turizmin për të gjithë të huajet që do vinë të frekuentojnë vendin tonë, sepse unë duke qenë se kam udhëtuar shumë, mendoj se Vlora është një vend me shumë prioritet dhe kemi Bregdetin më të bukur kudo. Kështu që pse jo të gjithë jenë është përmirësuar sigurisht, por besoj se akoma dhe më shumë dhe me aeroportin që mund të bëhet e me të gjitha këto, do jemi më të kënaqur dhe sa më shumë lek do ketë për të gjithë, sigurisht. Për sa i përket meshkujve shqiptar, çfarë gjë ju mungon meshkujve sipas teje? Unë, Antoneta, kam një problem që unë nuk e them do të rën e fort, për shumë fjallën burë, e them burë, kështu që ndoshta i mungon një rë. Po, vajza që nuk e meriton famen që ka sot. Sa i përket showbizit. Nuk do doja të jepja një emër, ose më saktë disa emra, sepse mendoj që janë bërë shumë që se meritojnë famen që kanë, që s'kan punuar për atë gjë, por... s'po tregoj me keqe, po tregoj me mirë, po e mbaj. Ti dhe portalet se fund mi jeni miq apo armiq? Armiq deri vdekje. Pse e kanë me ty mërë? Nuk e di çfarë kanë me mua, jam kështu energji dhe burim lajmi. Po të paktën të fitojmë në 1 lek nga këto lajme, të fitojnë ata, të fitojmë neve. Kjo është e keqja në Shqipëri, duhet të përfitojmë nga Shqipëri, do ta gjejmë një zgjidhje. Inshallah, kur ti hysh si politikës ndoshta. Do merrem dhe me portalet. Kjo verë, Franceska, si do jetë për ty? Çift apo me shoqëri? Edhe çift edhe me shoqëri. Me tani me një marrëdhënie. E hëngra
dhe unë. Preferon një partner që të ndihmon me punë të shtëpisë apo një partner që t'i plotëson gjitha kurset dhe ndoshta ka një jetë paralele? Po tani edhe çik punë të shtëpisë do t'i bëj ai se s'ka ku shkon. Janë përmirësuar shqiptarët edhe i Janë përmirësuar shumë. Ka që ishin pyetjet e mia për ty. Falenderoj shumë, faleminderit. Live ju prolua dashumiq. Francesca Jaçe në radhët e Partisë Socialiste. Konstantin, tronditje madhe dhe Tan Hoxha ka koment. I vetmi demokrat në pushtet është Kosta. Ka në pushtetin lokal, pushtetin qendror, gjithandej institucionet i kanë humbë, pra i vetmi demokrat në pushtet është Kosta. Dhe ka pushtetin e madh të Top Arenës. Kosta jetë demokrat në Edhe pushtet. Kostën do ta bëjmë socialist mendoj. Ne demokratët fillojmë me Kosta? dalim vonë, po kur fillojmë me shpërthejmë ne jemi Kosta, shprehje lokale, nuk e kuptove më. Francesca pretendon që do të fusi ke PS-ja, do unë të do të kthej bëj socialist, do magji. t'ja vej sfidë veten që ty do të kthej Parin socialist. kam filluar të të konvertoj unë sepse ke veshën blu. Ai është misioni pa Kështu që mundur, fillon kështu çeti kjo. që flasim pastaj. Por Kosta, bëj një provë se nesër vin golat. Bëj një provë. Po bërtas unë edhe pastaj të shesh një ju, ë? Jo, nuk sheshim jo. 1, 2, 3. Është i qetë sot, po fiton gjithë e gjithë nesër. Dhe tani është momenti i... Futu ke formulinë. Qetësi, Kosta. Se kemi reklama. Kosta, Do dhe rogën ka momenti- mujë. Ryurt. Se në futu ke formulinë i PD se është më mirë më gjëmu. Si socialiste thash po bëjnë një gjë më të madhe ti më thu forum rinori PD. Thash çfarë premtimi do më jepje në PD. Kështu që nuk e konsideroj fare. Leni ti vazhdimën e Është partisë. momenti Magnedoro i lëngshëm, siç e thotet Manushi, formulë inovative e marrjes së magnezit, pihet lehtësisht dhe ka shier shumë të mirë. Për gjithë ju që merrni me sport, Magnedoro është i domosdoshëm, pasi rrit energjinë, relakson muskujt dhe nuk lejon kontraktimin e tyre. Magnedoro plotson në çast nevojat e trupit për magnez dhe e gjeni në çdo farmaci. Ja ku e ka dhe Ed Manushi në do. Me qa je. Magnedoro, dhe me të vërtet ekzekutove ashtu si që duhet, kështu që na duhet, por energjin ton të përditshme, edhe Ne mbas pim Top Arenës. Nga një, edhe për para Top Arenës dhe pas Top Arenës gjithashtu. Tani kemi një kronik tjetër e cila na tregon për barometrin e fituesit. Kur skuadër ka mundur Gjermanin, ka fituar Europianin. Super. Mbase jo në gjitha rastet, por në shumë raste po. E ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio me diskutim. Dale. Ishte kronika Barometri Gjermani. Tani si me Gzimin dhe më pas me Retin. Gzim, duket sikur skuadra që mund Gjermanin fiton dhe kampionatin. Ti si... Edhe një arsye më shumë për Anglinë, që ta fitoj kampionatin. Megjithatë unë s'jam shumë për këto koincidenca, sepse dhe Franca e mundi, po ikun në shtëpi. Megjithatë do të thoja këtë Po, që Zvicra, s'de merrti Zvicra kampionatin. jo, kam fjalën ka i flet për fituesit që janë, nuk thot për ata që janë eliminuar. Megjithatë do të thoja që kjo ka një logjik brenda. Që të mundur Gjermanin do të ngresh trofe. Por në këtë radhë unë nuk jam shumë për këtë, sepse përballë kemi dy ekipe që nuk të lenë që të besosh shumë ke shifrat dhe ke këto skaramancit. Prandaj unë them nuk e nxjerr dot konkluzionin që kush mund Gjermanin do marrë Evropianin, sepse kështu i bie që Anglia është shumë e favorizuar për të fituar. Keni parashikim për nesër? parashikim. Unë jam me atë që tha Tani, që ndisha të shkoj barazim, pastaj nuk di çfarë do ndodhi. Ore, po unë i mbledon sot çfarë ndodhi ky Djokovic i shoku Unë jot. bledon në shumë e bukur Manush se doli Djokovic në finale me Berrettini e Italisë. Ah, po është dysh. Djokovic pretendon Grand Slamin e 20 dhe pyetën si do dali tha Anglia me Italinë dhe si do dali Djokovic me Berrettinin. I tha inshallah fitoni futbollin sa tenisi është sport i rëndë. Tenisi sportivo. Lerto, e bëdhe një parashikim. Për Anglinë do e bësh, patjetër, po Po pse thua shumë Anush, ti nuk e di çfarë do them unë, domethënë. Me të thënë drejtën, e dua që të fitoj Anglia, por me të vërtet mendoj që do ta ketë shumë vështirë. Domthonë ekipi italian e tregoi kundër Spanjës, që ditë kthehet në origjinë, ditë mbrohet shumë mirë, edhe ditë përballoi dhe arrit të përballoj një Spanjë që për mendimin tim ishte Spanjë shumë e bukur kësaj radhe, jo për të bërë qefin ty Manush, por ishte me të vërtet shumë e bukur. Dhe dëshirën e kam që të fitoj Anglia, por mendoj që edhe unë që do të shkoj në shtesë dhe kjo mund të ndahet me penalti. Them unë, tani nuk e di, ndoshta jam gabim, por tension duket. Transmeton tension kjo. Do të thënë gjithë kjo Edhe ty të situatë. pëlqejnë shtesat Manush, me çka vure. Shtesat na pëlqejnë se
Ne këtu jemi. Ngalli. Shqyr zotit çove njerëz i sport sa shef njëri. Këtej, nga krau i Alesias. Redi, parashikimi për këtë ndeshje dhe pak për barometrin Gjermani. Se nuk funksionon në gjitha rastet, po në disa raste ka funksionuar. Ja, ky barometri, kronika është shumë interesante. Është më patjetër që është tregues më i lartë se sa i barometri i fanellave të bardha që bëhet, ë? Që thoshë kush ka fanellë të bardhë kalon më tej. Dëgjoj, Gjermania është masë shumë e fortë në futbollin evropian dhe botror. Patjetër që një skuadër që mund Gjermaninë është për force. Nuk është një ndeshje çfarëdo. Sepse përveç se është një ekip shumë i fortë, Gjermanët janë të fortë dhe kur janë keqë, dhe kur janë dobët, nuk i mund të kollaj. Që të mundësh ata duhet një përgatitje e gjithanshme. Dhe zakonisht, shumë shpesh, ata që i kanë mundur lartë në ndeshje, pra nga ndeshje 5-6 pa tjetër, e kupton? Shkojnë dhe atje shkojnë gjithmonë. Dhe po i takove në ndeshjet 56 edhe i ndeshje është e 7-a. Sërse ka shumë. Për të shkuar, kështu që, por është tregus. Do të nga gjithë skuadrat e tjera, ka qenë më konsistente dhe më e vazhdueshme, po themi në një gjendje për në një gjendje të mirë. Mbase skuadrat e tjera kanë pasur ngritje të forta, kurse Gjermania ka qenë konstante dhe është treguese. Alban, ti një parashikim se tani do merremi me ndeshjen e madhe tjetër Brazil-Argjentinë se kemi të një kronik. Do të jetë pak çfarë, po. Unë do që dy deklarata sot që Mantini kështë thonë që ka një Chelsea për mendimin tim kështë thonë që fitohet finale dhe duhet luhet me entuziazëm, duhet knaqesh edhe të luajmë një lojë, po themi lojë të bukur, jo Italia klasike në mbrojtje si thotë Redi. Kurse ish mbrojtësi i Liverpoolit Gallagher kështë thonë që parashikoj një ndeshje shumë të fortë, do shkojmë barazim në shtesë, ndoshta në shtesë ne do fitojmë sepse ka ardhur momenti që ne të fitojmë. Sondazhi parashikim Kosta parashikim për ndeshjen e nesërme, shpejt. Mendoj që 2-1 për Italin. Kosta? Unë do doja që ta fitoj Italia, për arsye se kam shumë miq italian, por që edhe po e fitoj Anglia nuk është keq, domethënë. Kete miq anglez. Ai Franca. Po Ina dhe shpite barit në Angli kemi e burë. Si? Shpite barit i kemi në Angli. Kosta ka gjithë ata miq në zona vetë aty. Jo, ne jemi kundra, pra, ne jemi kështu. Fitoj Italia atëherë, jo shpite barit. Barit në shesin ku do. Qa do të tyvo, Kosta? Po, kështu bën konspiracion ai për çdo gjë. Ina qa mendimi ka për fitoren? S'ke mikrofon asgjë, fol ke mikrofoni Kostës. Fol. Okej, për këtë do për Italin. Okej, do doja që të fiton të Italia, por që nuk e di pse këtë herë po më trëmb Anglia. Ju që kur keni ke bota afsarit, po i ndani afsarët, mikrofonat, pushimet. Kronika e radhës dashumiq, ndeshja orës 2 në Supersport, e keni të komentuar nga Glendin Albani. Futini një orë gjumë tani shpejt. Qa pjetë për të nejtë zgjuar, Alesia? Pjetë një hell dhe ose Heineken 0.0, po hell do ishte më mirë se të rritë energjin. Dhe Magnedoro, të gjitha bashkë. Merë një gjitha bashkë dhe prisni për të parë të ndeshje. Kronika pas ta me të anoqë diskutimet, adjege. Argentin-Brazil. Do vjojmë diskutimin dhe me Tan Hoxhën dhe më të fituarit e tjerë. Floralba gjatë publicitetit po thoshte që ka një arsye më shumë për të fituar Italia. Na e thuaj tani Florë. Gjatë kronikës. Po, sepse Mancini në 92-shin ka humbur në Wembley në finale me Championsin, në të Championsin me Barcelonën, apo jo. Kështu që do ishte një hakmarrje shumë e ëmbël. Edhe e dëshiruar, besoj. Pse jo? Qa ke, Manush? Se atë finale kam përjetuar shumë. është ajo me golit Komërit më gëzim. Ishte humbët që gjithë. Humbët gjithë çunat, ja u mori e Fioralba. Ishte goli madh i Komën. Edhe Champions i pari Barcelonës. Ishte koha ku shkoja futboll, ë? Neve Manush luajmë këtu në mbrojtje dhe lëm Fioralbën përpara. Unë Guardiolën aty kam. Ishte koha kur ishte vetëm futboll, jo vetëm futboll. Jo, ishte koha kur shikonte Manushi futboll. Qa thonë mërë Manush, ktheu këti? Fajmë ma i që manë për panele këta asina zgjë. Fioralba të lutem si të katër shoqe nesër vazhdojmë punë. Ecim, se çuna s'marrin më veç nga sporti fare. Argentin-Brazil. Si që thash pak më parë, është finalja e kombeve të varfra, po kombeve të talentuar. Sigurisht është një finale shumë interesante, përveç faktit që do luhet me një stadium më të madh me vetëm 5500 tifoz, në tërësi gjithë kompeticioni është luajtur pa tifoz. Ka dhe një veçanti finalja e sotme, se ndryshe nga ndeshjet e tjera me eliminim direkt, ku nuk ishte shtesë si në Europian, po gjuheshin penaltit me njëherë mbas 90 minutave. Unë personalisht mendoj që kjo është zgjedhje shumë e mirë,
nuk kam pse lodhen skuadër, kurse mundet kundërshtari në 10 minuta, gjuaj ato penalltit edhe bëu gati për ndeshjen tjetër. Është shumë interesante për faktin sepse për herë të parë është vërejtur që shumë tifozë brazilian u kanë kërkuar lojtarëve të tyre që ta tolerojnë Argentinën, sepse Messi është në një moshë në fundin e karrierës vet, nuk ka fituar asnjë trofe me kombëtaren e tij. Argentina vet ka 28 vite që nga koha e Batistutës 93 që nuk e fiton Copa America, edhe pse ka fituar 14 trofe të tillë. Dhe Neymar është dashur t'u japi një përgjigje të fortë të gjithë këtyre tifozëve që kanë kërkuar ta tolerojnë Argentinën. Ai ka thënë që unë jam brazilian dhe jam me çdo gjë që është braziliane dhe ne nuk mund të tolerojmë askënd brenda në fushën tonë. Sigurisht në 9 finale në Copa America që Brazili dhe Argentina janë ndeshur bashkë, peshori anon nga Argentina, Argentina ka fituar 7, por fakti që Brazili ka fituar 2 finalet e fundit, ku në fushë ka qenë edhe Messi. Kështu që po ta shikosh në mënyrë më të përmbledhur, pra duket që Brazili i ka dhënë rëndësi Copa America gjatë 30 viteve të fundit, sepse më për Copa America dhe sot e drejton ose më saktë skuadra që ka më shumë trofesh Uruguay, ka 15. Kështu që parë në këtë prizëm duket që Brazili... Ma le historinë dhe më thuaj që tani Messi Neymar, ky Messi i kësotëm, që është super form. Shiko pse, Brazili e kërkon Copa America së pari. Neymar nuk ka fituar me kombëtaren asnjë Copa America botërore jo. Dhe ai vetë ka sfidë dhe e ka ndaj Messi. Këtë gjë. Dhe kërkon ta fitojë më patjetër. Së dyti, Brazili luan në fushën e vet. Dhe duke luajtur në fushën e vet, Brazili ka 3 vjet që nuk pson humbje. Pra që nga humbja me Belgjikën në çerfinalet e botërorit në Rusi, 2018, Brazili fitoi Copa America të 2019-s, ka fituar të 6 ndeshjet e eliminatore për Kupën e Botës dhe ka fituar në Copa America 5 ndeshjet e ka i Brazil. Pra ka shumë faktor që anojnë nga Brazili, por nga ana tjetër thashë një herë, është një dëshirë jashtëzakonisht e madhe, sidomos te ndeshja gjysmëfinale Argentinë-Kolumbi, tek 11 metërshat. Unë kam parë Messin më të tensionuar se asnjëherë tjetër, kërkonte me çdo kush që skuadra e vet ta fitonte me penallti, edhe pse Kolumbia ditë duhet të ndeshë shumë mirë. Me pak fjalë tano po na thua që duroni dhe 2 orë dhe shifti ndeshje. Dhe jo vetëm duroni, por unë besoj që do të jetë një ndeshje më spektakolare, më pa taktik si këto europianet, me skuadra më kreative në fushë dhe pa tjetër që ato janë skuadrat pretendente për botërorin e vitit tjetër. Afsar dhe Konstantini sjell shihen e preferuar të Anoxhës. Afsar është e vetmja pije me ujë dhe gaz e certifikuar në 2020 nga Instituti Internacional i Shijes në Bruxelles. Afsar tashmë në Shqipëri. Veti superiore i përbërë nga mbëlsues bimor dhe gaz natural nga ujërat termale. Afsar vjen në tregun shqiptar me një format ujë mineral natural të gazuar dhe 6 shije frutash të ndryshme, mandarin, manizi dhe manafer, mango dhe ananas, shalqi dhe lule shtrydhe, modhje, shile dhe limon C+. Afsar, pije gazuar naturalisht, distributori vetëm në Shqipëri është Kasmi Distribucion. Faleminderit Antonella. Tashi, e maj për herë me vete. Kjo është me shija ananasi, edhe me mango. A të japë edhe Fior Albis këtë se thashtë ja kombinoj qik me fustanin? Hajde. Manush, me që Francesco si preferuar. Unë që me shivja kështu si fëmijë. Ju ke pësaj. Jam socialiste, nuk pim me socialiste. Po më fjallën që do vike për umri në i PD-s, po për njëshë si japë. Na mere këto dhe ikë. Jo. Ta që do thoje. Pija preferuar që vjen nga Brazili, po të fundit, për gjithë shikusit nëse i kam parë, është ai uiski që ishi stampuar të ngarkesat e kokainës që nga për 3 e fundit. Si Lipian Kosovës, ashtu dhe në Durrës, është një pije karakteristike uiski i prodhuar në Brazil, i cili është zgjedhur si stamp i këndeve tona. As gjës në tregove ti nga këtë shpaku. Ngrihet qikunjë e kafuar, Shijoj këtë se është zakonshme. Kjo është pije për demokratët, ngrihet qik dorën. Pyte qik që ato po i spaku, këtë arrestoj tjetër. Pyte tani se vetëm ty të thotaj. Kë ka arrestime radhës? Po, ma tha ke kafja mu. Për kë është? Edi Manushin tha e ka këse radhën. No, publicitet, themi pas pak.